الأصل الثالث، السؤال الثالث الذي تسأل عنه في قبرك، من نبيك عليه الصلاة والسلام؟ Pyetja e tretë për të cilën do të pyetesh kur të futesh në varr është kush është profeti jot alayhis salam. Huwa Muhammad alayhis salatu wassalam. Ai është Muhamedi alayhis salam. Ibn Abdullah. I biri Abdullah. Ibn Abd al-Muttalib. I biri Abd al-Muttalib. Ibn Hashim. I biri Hashimit. Wa Hashim min Quraysh. Hashimi është nga Quraysh. Wa Quraysh min al-Arab. Quraysh janë prej arabëve. Wal Arab min dhurriyyat Ismail ibn Ibrahim alayhima wa ala nabiyyina afdhal as-salatu was-salam. Kurse Ismaili është i biri i Ibrahimit alayhis salam, mbi të dhe mbi profetin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam që ushin paqet më të mëdha dhe më të vlefshme. Lahu min al-umr 63 sana. Muhammed sallallahu alaihi wasallam jetoi gjithsej 63 vite. 40 qabla an-nubuwah. 20 prej tyre para profecisë. 23 nabiyan wa rasula. 23 vite si profet dhe i dërguar. Huwa nabi wa rasul. Ai është profet dhe i dërguar. Awwal ma nazal alayhi alayhi salatu wa salam wa huwa nabi iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Awwal surat al-alaq. Kaptina e parë që zbriti që bëri atë profet është kaptina Alak, lezo me emrin e Zotit tënd. Wa awwal ma nazal alayhi alayhi salatu wassalam wa huwa rasul awwal surat al-muddathir ya ayuha al-muddathir. Dërsa u bë i dërguar me fillimin e kaptinës Muddathir, o ti i mbuluar. Unida bi Mekka. Është lindur në Mekë. Wa hajara ila al-Madina wa tuwfiya bil Madina alayhi salatu wassalam. Dhe ka emigruar në Medinë dhe ku edhe ka ndruar jetë alayhi salatu wassalam. Ila madha yad'u? Në çfarë ka thirrur? Yad'u ila at-tauhid. Ka thirrur në tauhid. Wa yunzir an ash-shirk. Ne ka tërhequr veten prej idhujtarisë prej shirkut. Ila man bu'ith? Te kush është i dërguar? Bu'itha ila ath-thaqalin al-jinn wal-ins. Është i dërguar tek gjithë njerëzit dhe gjinët po ashtu. Ma ma'na hadha? Çfarë do të thotë kjo? Anna kull man balagatu da'wat Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa lam yu'min bihi fa huwa kafir kufr akbar mukhallad khulud abadi fi an-nar yahudi aw nasrani aw majus. Çfarë do të nën kupton kjo? Kjo do të thotë që kujt do që ka arritur mesazhi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kush do të thotë jahudi apo krishter apo ndonjë fe tjetër i ka arritur lajmi për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, njështë se arruar e vërtet edhe nuk ka besuar, ajtë dhe tjetë për herë në zjarën e gjendem të Allah në rrët. Akme Allah subhanu ta'ala bi hadhe din, i dhe la jumkin li ahad anë jep të di' fi hadhe din shajan. Allah i madhruar përvesti e ka plëcuar fejnë, dhe pra të asyën nuk i ta kanë askojt që të shpik diska në fejnë ka se është të plëcuar. Lam jetruk shajan ju qërrib ila Allah illa u amara bihi u a'zam ma amara bihi të tauhid, wa lam jetruk shajan ju bërd anë illa illa u naha anhu a'zam ma naha anhu shirk. Nuk ka lënë asgjë që është e mirë, që e dënë Allah azhjel, përveç se e ka urdhruar Muhammed sa sëmë gjenë më të madhe që ka urdhruar është tauhidi, kurse po ashtu nuk ka lënë asgjë të dëmshme, që, ose që urrejnë Allah, vetëm se e ka ndaluar atë, gjëja më e madhe që e ka ndaluar është shirku. Asë Allah subhanu ta'ala i gjma'na bi nabiyyina alayhi salatu wassalam fil firdaws al-a'la min al-jannah wallahu a'lam. Elusum Allah e madhruar që të na bashkojë me të dërguar e tij Muhammed sa sëmë në kopshtet më të larta të gjenetit për dosë dhe Allah edhe në mësmiri, vësallallahu a sëllim ala në bimë.